vejtë ti, të cilët e kanë bashkuar traditën e Teoat, duke pasuruar reporterin e tyre me këmë të reja që trajtojnë gjarje nga periudha më vonshme, në mënyrë të veçantë nga koha e luftës së ushtrisë shkrimtare të Kosovës. Autori në këto raste është marrë dhe me aktivitetet advetare të djemve të Sejtës, midis të cilve e kemi edhe dëshmurin e kumbit Beqir Sejt Gashi, që rënë altarin e Liris bashkë me Muj Krasniqin dhe shumë luftëtar të tjerë të rinë, në përballje me forcat pushtuese në kufirin shqiptar-shqiptar. Në fund të kësaj kaptine, kemi edhe një fotoalbum të pasur, me të cilin janë paraqitur fotografitë e tre brezave të ndeshjeve. Kaptina e katërt e dëshkrimit të zotrit Dubollit përmban një numër dëshmish dhe dokumentesh origjinale për si ndeshjen dhe për të bitë të tij, rapsod edhe printar. Brenda kësaj kaptine, jepën edhe të dhëna për Imirin, Asmanin, Gjaferin, Brahimin, Ismetin dhe Beqirin, të cilët, përveç se në fushën e artit popullor, shquhen edhe për ideale të darta të atë dashurisë. Në kaptinën e pestë dhe të fundit, autori ka përfshirë një numër mikpamjesh që i kanë shpalosur të tjerët për Sejt Ndeshani. Midis tyre, shquhen edhe rapsat shumë të njohur, si Riza Paca, Islav Qeva, Enver Bakfalla, Rifat Berisha, e të tjerë, të cilët kanë dhënë vlerësime të larta për personalitetin e këtij këngëtare, për virtytet e tij njerëzore dhe mënyrën se si ai e ka kënduar. Monografia e Ilir Dubollit, Sejt Ndeshani dhe këngët e tij epike ka edhe një përfundim, si dhe disa të dhëna përfundimtare për burimet e materiale dhe të përdorura për literaturën bazike. Natyrisht, një ndihmës e përbën edhe shpjeguesi akronimeve dhe fjalimeve të rralla që janë përdorur qoftë në pjesën interpretuese shkencore, qoftë në materialet folklorike. Autori monografisë ka dëshmuar njohje adekuate të lëndës, dhe sidomos për kushtim të madh për vjedhjen e burimeve të saj, e cila ka mbijetuar deri në ditët e sotme, në trajta dokumentesh të shkruara, të incizuara, apo dhe gjiruara. Kërkimet e përtilla të autorit hapin horizont për studime edhe për të përmjetuara dhe më të theluara në të ardhme. Shikuar në përgjithësi dhe duke marrë parasysh të gjitha konstatimet e mësipërve, mund të pohoj se kjo monografi përmban vlera të caktuara për traditën e kulturën shqiptare në mënyrë të veçantë për rapsodit tona të ciklit të Kreshnjëve. Por, gjithashtu, është një kontribut me vlerë veçmas për ndryqim shkencor të jetës dhe ngrimtarisë folklorike të njërit prej rapsodive më të njohur shqiptar, si Sejt Ndeshani, si dhe trashëgimtarët e tij, të cilët besnikërisht dhe artistikisht e trashëguan babain e tyre. Recisioni i të ndëruarit profesor dr. Adem Zinuohu, të cilin e përshëndesim për sëri. Ne e kemi përgatitur edhe një pikë muzikore, por, para së të dalim për të pikë muzikore, unë, me kratësin më të mare, eftoj para jush profesor dr. Zynan Leziri, i cilje është redaktori i kësaj libre. Profesor, pjara të dalim. Përfaqësues të komunës e Malisheres, zotri Rexhep Mazreku, drejtor i kulturës, zonë Besar Kryeziu Ramaj, ish drejtoresh në mbashkim të kulturës, deputet të Kuvendit të Kosovës, Gani Krasniqi, kryetari i mbashkim të Malisheres, Darat Kruqa, Mulla Gjevati, Gjevati, Mulla Gjevati Kryeziu, studius të Institutit Banazik të Prishtinës, Ismet Azizi, kryetari i shoqatës Kosovë
Sanxhaku i Pazarit të Ri. Në veçanti, ju familje e autorit pra, vëllezërit, Veri, Jari, Ruja Nazmija, të në veçanti Pajza Arta. Dhe ju të gjithë të tjerë, ju përshëndes për kismare. Në këtë përdojnë të më në grafisë Gjerë Duvollit, Sef Mishani, dhe kamë të kjetike, botim i Institutit Albanqik të Prishtinës 2020. Të nëruar Kranisha, që në fillim të pjallësime në cilësime redaktorit, duha të dhe në pa, se Krajina Vatrushës, rajon etnë geografik dhe mjetë rastit të duajimi dhe të drenicës, në shumë një ohër për tradit në këndim, a jo, dhe etnë kulturë e saj në të pa dashme. Kur ja përmen emri, të kujtohet trashëgimia e madhe shpirtërore, të kujtohen sidomos tri majat më të larta të artit të këndimit, Sef Mishani, Mesali Krasniqin dhe Feris Krasniqin. Libri për Sefën, i Gjerë Duvollit, që e përurojmë sot, po ushtohet vetrave të Tahir Kamiqit, Muharrem Bashit, e Ismet Krasniqit dhe Ales pra, vetra të cilat u pushtohen pra Salihit e Perizit, ose Lakushen e bajnë më të njohur me pushën studim të Atlantike. Në hyrje do të thosha se pasardhjet e Sef Mishanit e Sali e Feris Krasniqit sot, po dhe rrëth të 100 rapsot dhe të tjerë në pyshekujt e fundit, e vazhdojnë këndimi lirik dhe epik në Lakush, e cila veçmas ndër shumë viset e atrelt e nga i nga në gjatë shtete, sidomos Lakusha pra dhe qohët për lojtë në kultivimin e kangve, epike, heroike dhe posit e këshinve, që konsiderohet kryerjer të fëtjohet kontar shqitarë. Për këtë dhe plasin dy dhujnë në kangë të tila, për mujën e Halilin në shokë, të mbledhur nga rapsatët e Lakushës, që sët janë të tukra, të kamishën, dhe një herë një përshëndetje e përshanë të këtarë. Ato, kamëtëra janë gjumëmore në ledhur në kuadrët e projektit EPN, që shumët pram, shkurt, në 15 dhujnë, në 5 shtetët Balkanit, në vitët njën 2012-2016, që janë dëshmi për dosjen qeveritare e përgatitur për t'i parësitur të kamë në UNESCO si vlerë të trashëgimisë kulturore të njerëzimit. Të nëruar Kranishëm, autori e Gjerë Duvolli nga Nikajt, apo në Koci Drenicës, komunë Drenasit, nga familja dretare Duvolli, pas veteran dhe invalid i luftës të Rusisë Shqiptare të Kosovës, historian, publicist, master i filozofisë, autor artikujsh dhe i monografisë për dy rapsodë të Drenicës, Selman, Radin Bajer dhe Patel Sejnë Duvolli. Punën Palat në Rinizët Sportën në Vishnim, në cilësime kryeshefit ekzekutiv. Premtar, se pas këtij libri, do të votoj edhe një libër në vlem, një vlem i veçan, pra në kanë të Sef Mishani. Po shtoj, ishte knasi për mua, që punova pra me i lirit, në këtë monografi dhe në monografi të tjetër për aksaj. Struktura e vetës. Sef Mishani dhe kanë të tje pike, që ndranë të mbi 5 shtylla. E para, sefa, vendimi e repertori, kreshnitet, baljata dhe kangët në karakter këtar, epika, heroike, historike dhe lirika. E dyta, sefa, dhe posi heroike, nga aksion dhe miti, personalet, veprime, virtytet, legendariteti, fantastike dhe mitikja, si dhe 6 tekste kangës e kreshnitet. E treta, Sefa, atëveur rapsodia, pasasit e ti, ose Sef Mishanit, si quaj në ushe, repertuar dhe dovoj, nga lirika e deri për balada dhe epika e rëjke. E kapëta, Sefa, dëshmi, dokumente, dhe që ajtë vjerë të ti, Imberi, Asmani, Gjakeri, Ibrahimi, Ismeti dhe Qiri, pasat të dendë, atë dhe thartë të njohë,
në rapsët e lëbëllëmarë. E fundit, kujtime për sefen në rapsët e. Dajan Baja, Prifat Zagaj, Mosri Mostil, Abit Kërziu, Zeset Mankulaku, Is Lapqeva, Zënet Drekollu, Prifat Erisha. Ana teknike shkencore vetës. Letra sef në qani dhe kanë dhe tje tike është tatuar si pas standardet të nevojshme kërkinore shkencore, si pas projektimit që nga ideja filostare për shkrimi në sari. Ajo, është të datuar më kujdes në qita fazet e punës, dhe është të censuar nga studiusit, profesor doktor Adem Zengullahu dhe profesor doktor Sadir Fetiu. Ka fjallar të fjallar të valla, pasyra të urëndinë në të rrenë, në arkiva e në biblioteka, po dhe ka bonime dhe literaturë, sirve një përfondim në gjuhën shqive e në gjuhën angleze. Gjuhën komunikimit me lezuësin e të vërën të trepër. Ajo është të kuptueshme. Mendimet janë të shkruara si duhet, janë edhe të argumentuara. Stili është përkatës fërë monografitë të tijoje. Pasaj, jashtën vlerën edhe notografia e artuar nga Alban Teka, që janë shumë me interes për e një mësë përgjimë. Për fond, duha të shtoj, se kjo më nga të njëllje duhove për sekë dhe qani, sole në një vesë të rejtë në të përgjësit në Shqiptarë. Ajo, para se tjetë e njerë nga rëpsodët më të daluar që ka pasë vlatë usha dhe Kosovë në në shumë për të një që patë. Faleminderit shumë i nderuar profesor. Ne e kërftuar e kemi pas edhe kryetarin e komunës Marishevës, zotrin Ragir Begaj. Por, tesës e ti, aja është përgjigjur me këtë përgjigje. I nderuar profesor Zymer, me shumë vullnet dhe të isha pjesët aprimeve tuaja për punën e palatshme që po e bëri. Por, kam probleme shëndetësore dhe është e pamundur që të jem pjesë e takimeve. Me siguri që dikush nga komuna jo do të jetë prezent. Dëshiroj që nga këtu të ju përshëndes juve dhe bashkëpunëtorët tuaj. Ju dëshiroj shëndet e jetë të gjatë, ju punoj shëndeti, mendja e penda, qofshin të shpërblyer nga Perëndia, shumë të fala e përshëndetje të sinqerta nga Ragir Begaj. Ne, kryetarit të komunës e Malishevës, i dëshirojmë shërim sa më të shpejt, e ndërsa tani, si që paralengrova dhe me hirën, ne e kemi përgatitur një pikë muzikore, me që rast e ftoj stërnipin e Sef Mleqani, nipin e Asman Sef Mleqani, Dinar Gashën, të ne këndoj një këngë për t'i dhënë sharmin e nevojshëm këti perurinë. Thank you.
e ftoj përfaqësuesin e familjes së Sim Leçani, Bacën Imer, që ta marrë fjalën. Përshëndetje për gjithë pjesëmarrësit. Përshëndetje e respekt për profesorët e pendjes edhe të mendjes që i kanë përnu edhe i përnu këtë historinë i kumbit tonë. I falenderoj shumë, profesor Beru. I falenderoj edhe përshëndetje i dirë të gollin me vllaznit vetë dhe me familjet vetë. Falenderoj shumë. Përshëndetje, falenderoj Hanel Krasnici Boba i dikë shumurve. Gjithashtu, përshëndetje, falenderoj Mala Gjavatin më shumë të vetë. Falenderoj rëpsët të kubit që këni borë pjesë të këtu bëm, jo mirë njësë për gjithë juve. Falenderoj njësë i pasë. Autorin e libre, motrën i Ljek Dugulli, që të nëjë thot, disa fjallë për libre. Ky libër është bërë gati për të lexuesin pas një pune dy e më shumë vjeçare dhe si e gatshme ka dalë nga shtëpi më një herë kur filloi pandemia COVID-19 në vendin tonë. Si duket, jeta e vështirë e protagonistit kryesor të këtij libri monografik e karakterizoi edhe promovimin e këtij, nga se kushtet pandemike nuk lejojnë që lëshëm dhe si që do rëndi të bërë të këtë promovim. Pausë gjatër, shumë duha të rrinë në vërëndim e librit për të bërë një rezume të shkurtër se qka lexuesi mund të zënë në të. Duke filluar nga rrethi apo lokalitetin Latushës, si lokalitet i gjërë dhe të vijin në parafrim me përshkime dhe gjithnjën duke orë të vesuria e fshatit të Leçan e të familja e të modit si Leçan. Raport, reportari i sefës do t'i nxalte kurreshtin e lexuesit, e studiusit, por edhe të komunitetit të këngëtarëve folklorik. Se sa ishte numri i listuar i këngëve të tij që i dinte dhe i këndonte, ndonë se mund të ishte akoma edhe më i madh se sa që paraqitej në libër. Gjë që të cilën i mbetet studiusve tjerë që ta zbulojnë këtë fakt. Si të tila, këngë
dhe të bëhet ndarja sipas kategorive të tyre në këngë, epike, historike, lirike, epike, legendare, sekreshnike, balada, e këngë me karakter fetar. Në krem e dytë do të trajtohet eposi heroik legendar, narracioni dhe miti, do të bëhet fjallë për ngjarjet në këngët dhe mitin në tokë, dhe të bëhet fjallë për të gjitha ato këngë për të cilat më lartë të potencua si të ndara si pas kategorive, për virtytet dhe bestytnin që karakterizohen me ngjajshmëri edhe sër projektet që përshkojnë ngjarjen në këngë dhe për topografin e kreshnike. Dhe të flitet për legendaritetin, fantastiken e mitiken, të cilat ishin karakteristika tipologjike në këngët kreshnike. Për poetiken e përmbysur gjithashtutët për të të flitet. Vlen të përmendet se Sem Leçani ishte edhe lautar. Në këtë libër Leducit dhe të gjen edhe bazën melografike të interpretimit instrumental dhe bazën e këndimit nga sefa, që realisht njëhet si reformatori këtyre këngve nga lahuta në sharki e në qyfteri. Në kreun e tretë dhe të paracitet vërëndaria vërëtare sefës dhe familjes e ti, si të shikimtar të dy aspekteve të atë dëshuris dhe atë të këmës. Pra, dhe të paracitet Sefën Leçani, dhe të paracitet të dhënët e shtypit dhe medjave elektronike në lidhje me ndodhin nga jeta të Brahimit dhe të Asmanit. Raporti i këmëve të, repertoari i këmëve të Sefën Leçani, ndarja e këti repertoari si pas kategorive, si dhe paracitja grafike në mes numrit dhe përqindje se këngëve të këndura nga sefa dhe Sefën Leçani. Arsyeja pse këta të fundit din më shumë këngë se jati e tjera, për të arrujtur edhe pamjen fizike apo imazhin e tyre në prezat që vinë, lektorësit dhe të ketë mundësi edhe të shetë një fotoalbum të tyre, duke filluar nga sefa, gruja e ti dhe 6 djetë dhe mëthë. Kreu i 4 dhe të paracitët dëshmi dokumente për sefën dhe bjetë ti, karakteristikat individuale biologike të tyre. Kreu i 5 lexuesi dhe të ketë rastin të njihet me opinionet e të tjere në lidhje me sefën dhe të bjetë ti, si dhe në fond është bërë një përmbledhje dhe gjuhën angleze conclusion. Në mënyrë që edhe disa nga lexuesit e huaj të kenë një përfundim të librit, me që nuk kisha mundësi të bëja përkthimin e këtij librit për shkaqe financiare. Duke ju falendëruar për zëvërsisht ju, audiencën të nderuar, me lejoni të falenderoj edhe një herë në veçanti të gjithëve ata që dhanë kontribut në përfundimin e këtij projekti, siç janë profesor doktor Zemër Neziri, profesor doktor Adem Zemullov, profesor doktor Sadri Fetiru, profesor doktor Hysen Matoshi, profesor doktor Hysen Kasumi, profesor master Alban Feka dhe redaktorin teknik Ismet Jusufi. Një falendrim i veçantë gjithsesi shkon për donatorët Mehmet Krasnisi nga Makoci, Prishtinë, që dhuroi 600 euro për këtë libër, si dhe zotin Betim Selmoni në shtypin e 600 ekzemplarëve të këtij libri. Duke ju falendëruar edhe një herë për kohën që ndodhi me ne, ju uroj lexim të këndshëm të këtij libri. Ju faleminderit. Andrej të tretë kone, të dashur një saper, edhe këti përmërimi të librit i erdhe fundit. Dhe shpresojmë që këtë libër të ngjallë ndjenjën e kultivimit të folklorit shqiptar, duke u bazuar në punën e paralajmërisë të artistëve dhe popullor, si që ishte protagonisti kryesor i kësaj monografie. Ju falenderojmë nga zemra që në këtë kohë vape morën mundin për të shkruar më vështirë në këtij përmirim. Faleminderit.
Thank you.